Muaj shtator i këtij viti duket se është një moment interesant sa i takon tregtisë së jashtme të mallrave pasi referuar të dhënave të Institutit të Statistikave të përpunuara nga Scanintel, dalin në pafakte interesante sa i përket importit të instrumenteve, aparateve optike, fotografike dhe kinematografike. Nga të dhënat e marra në analizë dalim në përfundimin se muaj shtator i këtij viti regjistron rekord historik sa i përket vlerës së importeve për këtë kapitull, pra për produktet optike dhe kinematografike. Përgjatë shtatorit, vlera importeve për këto produkte arri në 1.24 miliard lek, ose e konvertuar në euro, vlera për këto produkte është në 11.8 milion euro. Nga të dhënat e paraqitura grafikisht të vjetë re se për para muajt shtator rekordin me këto pajisje mbante muaj mars i vitit 2021 me një vlerë prej 1.23 miliard lek. Në përgjithësi nga shifra të vjetë re se pothuaj të gjithë muajt e vitit 2023 rëndite ndër të parët me vlerën më të lartë të importeve për produkte optike, fotografike dhe kinematografike. Si pas shifrave të Instat në muajnë janar dhe në muajnë shtator të këti viti, vlera importeve të këtyre produkteve në total arri në rreth 9 miliard lek. Por me cilat vënde kemi patur vlerën më të lartë të importeve për muajnë shtator? Referuar shifrave, Izraeli është partneri kryesor për muajnë shtator të këti viti sa i përket vlerës së importeve për këtë kapitull me 372 milion lek. Gjermania është partneri dytë dhe ndiqet nga Italia dhe Kina. Së fundmi, trendet e reja të rrjeteve sociale dhe mundësitë e gjenerimit të ardhurave në forma të ndryshme, sidomos reklamimi i produkteve apo shërbimeve të ndryshme, mund të ketë rritur kërkesën për produkte optike, fotografike dhe kinematografike. Po ashtu në të njëjtën kohë me avancimin e teknologjisë po avancojnë edhe shumë fusha të tjera, duke rritur nevojën dhe kërkesën për produkte të tilla.